të gjithë dënimet administrative të vendosura me pezullim të lejive të drejtimit, të pezulluara për një periudhë 3 vjeçare apo të shoqëruara dhe me bllokim të mjetit apo lejes së qarkullimit të tij në zbatim të aktit normativ, zëvendësohen me dënimin me masë administrative me gjob me pezullimin e lejes së drejtimit për 30 ditë dhe me masën administrative plotësuese të bllokimit të mjetit apo lejes së qarkullimit të tij për një periudhë prej 30 ditësh. Masat administrative të vendosura nga autoritetet shtetërore, kryesisht policia rrugore, për heqjen e lejes së drejtimit apo masat e tjera të bllokimit të automjeteve apo lejes së qarkullimit, humbasin fuqi nëse nga periudha e marrjes së masave është përmbushur afati prej 30 ditësh. Njoftojmë qytetarët shqiptar që kanë pasur një dënim administrativ të tillë, që në zbatim të aktit normativ të drejtohen në strukturat respektive të policisë rrugore, OASH-p, ku kanë marrë vendimin e dënimit administrativ për pezullimin e lejes së drejtimit apo bllokimit mjetit për të kryer procedurat përkatëse të tërheqjes së tyre nëse kanë plotësuar afatin 30 ditor. Sqaroj se kjo masë ndërmarrë përfshin vetëm masat për heqjen e lejeve të drejtimit dhe masën plotësuese të bllokimit të mjetit, vetëm për periudhën e pandemisë të marrë në zbatim të aktit normativ numër 3 datë 15/3/2020 dhe jo për shkeljet të tjera të kodit rrugor.